Radio Kosova. Për një botë më të mirë. Përshëndetje të nderuar dëgjues, kaloj dhe një javë dhe ne po takohemi sërish bashkë në emisionin Për një botë më të mirë. Edhe gjatë minutave në vazhdim që janë të rezervuara për emisionin Për një botë më të mirë, me juve do t'jem unë Lume Berisha. Media si mjet komunikimi ka një rol mjaft të rëndësishëm në promovimin e vlerave të gruas në shoqëri. Praktikisht, media, apo roli kryesor i medias, është që të mbaj gjithsesi njerëzit të informuar dhe njëkohësisht të ndikojnë opinionin e tyre në mënyrë pozitive në lidhje me çështjet që ndërlidhen pra me gruan. Ashtu si që kuptuat, dashur dëgjues, gjatë këtij edicioni do të flasim për trajtimin e gruas në media. Në studio për të biseduar për këtë temë kam të ftuar një vajzë e cila premton shumë për të ardhmen, një gazetare të ardhshme, është fjala për Elvira Kryezion, e cila edhe shumë pak promovime i kanë mbetur që të na bashkohet në komunitetin ton, por dashur miq, Elvira, përveç se studion për gazetari, kjo është e angazhuar edhe në shumë fusha tjera, për të gjitha besoj se do të mësojmë gjatë emisionit. Ju mos ndroni frekuencë, vazhdoni të shoqëroheni me valët e Radio Kosovës, sepse nga Elvira jon, ju gjithsesi do të mësoni mjaft shumë edhe shpresoj se shumë nga ju të dashur miq do të motivoheni për të ardhmen sa po ta dëgjoni, do më thonë, komunikimin tim me Elvirën. Elvira, mirë se erdhe dhe faleminderit që ndave kohë për Radio Kosovën, më konkretisht për emisionin Për një botë më të mirë, ku thash se do ta trajtojmë një temë që jo rallë herë flitet për të. Lume, faleminderit shumë për ftesën, është një kënaqësi e veçantë jam sot me ty dhe më rëndësishmja për diskutuar për shumë gjëra që kanë rëndësi për shoqërinë tonë. Të dashur miq, ne përveç se do të flasim për trajtimin e gruas në media, gjithsesi do të mësojmë se pse vendosi Elvira të bëhet një gazetare, por gjithashtu natyrisht nëse na premton koha, por do të përpiqemi maksimalisht që të ndajmë pak minuta edhe për këtë çështje. Elvira, si studente e dalluar, ka bërë një projekt që të ndihmoj edhe studentët e verbër, dhe më thonë që të krijoj literatur me alfabetin Braille, por për të gjitha gjithsesi u thashë se do të flasim në vazhdim të emisionit, pra ju qëndroni me ne. Elvira, na thuani ju lutem se sipas mendimit tuaj dhe me atë se çfarë shihni, si trajtohet gruaja sot në mediat tona? Lume, faleminderit shumë për pyetjen. Kjo pyetje në fillim ngjason të jetë shumë komplekse. Me atë sa unë kam informacion, nuk është se kam shumë thuajse, sepse ende nuk jam e antarësuar si duhet në media, por me atë që kam parë dhe që kam vrejtur, me atë që ne çdo ditë shohim në media, nuk është se gruat trajtohen një lloj sikur se burrat, edhe pse do doja që këto stereotipe të zhdukeshin plotësisht. Ne shohim që grave ju duhet të bëjnë shumë orë punë, edhe kur ato janë shtatë zënë, nuk i jepet pushimi lehonisë në mediat private, po ashtu shumica e grave rrezikojnë në vendet e punës. Dhe është e trisht, por me atë sa kam informacion, e di që gratë nuk e kanë të njëjtin trajtim, ashtu si që kanë edhe burrat në media. Edhe pse, shohim kohëve të fundit që gratë gazetare po tregojnë shumë guximtare. Të gjitha ato që kanë raportuar në situata të rrezikshme në veri kanë qenë gra, që kanë rrezikuar edhe jetën e tyre për të dhënë një raportim sa më të sakt. Por kur janë raportime nga Brukseli nuk shohim shumë të përfaqësuara gra, edhe ndoshta pse ato janë specializuara për raportimin nga gjykatat, shumë shpeshherë që aty shkojnë për të raportuar burra, dhe unë mendoj që ky është një stereotip i cili duhet të zhduket, dhe njerëzit duhet të trajtohen të paraqart pa dallim gjinie, duhet të trajtohen ashtu siç e bëjnë punën e tyre, në mënyrën që e bëjnë, me njohuri që kanë fituara dhe si e bëjnë më së miri. Dhe duhet të zhduajmë këto stereotipe të cilat ende ekzistojnë në media, dhe të trajtohen njerëzit ashtu siç e meritojnë për punën që e bëjnë. Do doja që në të ardhmen të shihja këtë
edhe në vendin tonë, nuk po them që është ky dallim vetëm në shtetin e Kosovës, është kudo. Ndoshta jemi më mirë se disa vende tjera në Ballkan, por shpresoj për të mirë. Unë shpresoj për një botë më të mirë, edhe uroj që ajo të vijë tek ne në të ardhmen. E po çfarë impakti mund të ketë përhapja e stereotipeve gjinore? Gjithmonë flasim për media. Media ka për qëllim të informoj. Dhe nëse media na jep stereotipe, na jep paragjykime, diskriminon, ajo është gjithçka vetë jo media. Sepse unë e di që media është biznes, mirë po detyra e gazetarit duhet të ketë një etikë në vetvete. Etika është ligji pashkruar, gjithë se cili duhet ta ketë. Edhe kjo nis nga personaliteti i individit. Nis është shumë thelpsore, nis nga karakteri që e ka një njeri. Ai duhet ta di që nëse po bëhet gazetar, të trajtoj situatën ashtu siç duhet trajtuar. Të di që një gazetar nuk ka të drejtë të diskriminoj, nuk ka të drejtë të përdor gjuhën e urrejtjes, nuk ka të drejtë të jap anim informacioni, nuk ka të drejtë bëj asnjëra nga këto. Ne e shohim shpesh këtë në media, dhe për të zhdukur këto stereotipe, duhet i trajtojmë njerëzit si të barabartë. Është shumë e lehtë nëse shkruhet në letër që njerëzit trajtohen të barabartë pa marrë parasysh racë, gjinin, fenë etnik, gjitha këto, por kjo duhet kaluar edhe në veprim. Jo, çdo herë të mbetet në letër, nuk po them që nuk ekziston. Unë e di që ekziston, por ende kemi disa probleme dhe duhet t'i zhdukim gjitha këto stereotipe nëse duam të kemi një gazetari më të mirë. Edhe unë besoj te gazetarët e rinj, kam shumë miq dhe mi kesha që po bëjnë një punë shkëlqyeshme në media. Dhe unë besoj që kjo do të vazhdojë edhe më tutje për të zhdukur gjitha këto stereotipe negative që na rrethojnë gjithandaj. Dhe për të rritur besueshmërinë mbi gjitha. Një gazetari i cili shpërndan stereotipe të tilla, ai vetë se ul besueshmërinë tek publiku dhe nuk i servon asgjë tjetër përveç le të themi propagandës. Që ne shohim shpeshherë në media, jo vetëm në media tona, por edhe gjithandej. Edhe dua të bëhet kjo diferencë, domethënë. Diferenca mes arktimit dhe informimit. Ne kemi infotainment, por në media tona është 80% arktim. Mungon kjo pjesa e informimit. Atëherë, nëse i mbyt njerëzit me arktim, i bie që po është për lan trurin. Çfarë po bëjmë? Po servojmë arktim. Çka? Asgjë më tepër. Njerëzit kanë nevojë të informohen. Kohëve të fundit na mungojnë programet edukative në media. Askujt nuk është që ju intereson kjo. Vlasim për një program ditor, një skem programuese të mbushur me emisione argëtuese. Me show, por nuk është gjithçka kjo që mund të ofrojë televizioni. Mund të servoj shumë më tepër. Mund të bëj shumë më mirë. Dhe siç thash, unë besoj që mund të ndërtojmë një ardhmë më të ndritur dhe duhet ta bëjmë këtë gjithsesi, nëse tentojmë të rrisim gazetarë të rinj me vlera që t'i shërbejnë këtij vendi. Edukimi, informimi dhe zbavitja. Tham se duhet t'i informojmë shikuesit, dëgjuesit, pavarësisht për cilën media flasim. Tham se normalisht argëtim ka një përqindje shumë të lartë. Por edukim, apo shë Elvira? Nuk është që nuk ka, por më vjen keq të them, sipas mendimit tim personal nuk është që ka ndonjë edukim. Nëse numrojmë çfarë emisione edukuese kemi në mediat tona, ku janë ato? Jemi të sërmbushura me debate politike të cilat na servojnë një grumbull informacionesh që në tërsi nuk japin një informacion të plot. Kemi një skemë programore të ndërtuara si thash me show, me tashmë me emisione të verës që janë zbavitse dhe e di që duhet të ekzistojnë në media dhe sigurisht që duhet të ekzistojnë. Por mendoj që në rënan jemi të sërmbushura me disa debate politike me një mori analistësh që unë për fat të keq ndonjëherë i quaj edhe si gjithologë, sepse na flasim për shumë tema njëkohësisht dhe ne nuk dim ku të fokusohemi më tepër. Ne nuk dim për çka po marrim informacion dhe a po marrim një informacion të plotë. Kjo është ajo që më pengon. Sigurisht që media duhet të ketë gjitha këto informimin, arktimin, edukimin, por duhet të bëjë një balancë, gjë e cila nuk ekziston sot në mediat tona. Kemi shumë arktim, mund të them, kemi pak informim, kemi shumë pak edukim. Mendoj që duhet të ketë më shumë emisione edukuese, duhet të ketë më shumë dokumentar në media, gjë që nuk janë. Dhe nuk e di. Duhet të ndroj, sepse mendoj që nëse i servon gjithnjë të njëjtën gjë audiencës, mund të lodhet më atë. Dhe nëse servojmë vazhdimisht arkitem siç edhe e thash më parë, lumen e u shpëlojmë trurin njerëzve, po ju servojmë gjithnjë të njëjtën gjë dhe mbytesh. Kështu që nuk mendoj që
Qërgje e duhur kjo që pëndohet tani, por shpresoj që të ndryshoj. Si që thashtu, nuk jam shumë kompetente të flasë për këtë, pacientë nuk jam kyqur, si që duhet në media, gjë që shpresoj të ndodhë në të ardhmen, por besoj që ne mund të ndryshojmë, ne gazetare të rinë mund të ndryshojmë këtë gjë. Po si mund të promovohet pra Elvira imazhi i fuqishëm i grave dhe vajzave në media? Duke u lejuar hapsirën. Më besoj, duke u dhënë më shumë hapësirë grave në media, nuk po them që nuk e kanë. Por ndoshta duhet t'ua lejojmë pak më shumë. T'i lënë të shfaqen, për shembull, të moderojnë më shumë debate politike gratë. Ndoshta të ketë më shumë analistë gra, nuk e di. Kur hap ndonjëherë televizionin dhe hap një debat politik i shoh 5 analista burra, do të thëshën nga një moderator që është burr, nuk dua të ngjasoj sikur shumë po mbroj, le të themi kështu, atë të drejtën feministe, mirë po mendoj që duhet të krijohet një barazi e tillë gjinore. Ajo vërehet. Megjithëse po bëhem përpjekje për të ndryshuar dhe shpresoj që të ndryshoj. Kam parë që ambasada e Britanisë në Kosovë po e bën një projekt për të çasur gratë në media dhe më ka pëlqyer shumë sepse mendoj që kështu mund t'i ofrosh mundësi të barabartë që të çasin një lloj edhe gratë edhe burrat në media. Nuk e kanë çasin e njëjtë, kështu që. Si mund të ndryshoj kjo situatë? Ta që t'ju jipet hapsir më e madhe grave, apo e kërkojmë Elvira? Nuk është se nuk po e kërkojmë, të them të drejten. Mirë po, mendoj kur ti nuk trajtohesh njejt, edhe fillon edhe lodhësh. Për shembull, para sa kohësh, Dafina Halili, një gazetare nga Kosova 2.0, ka bërë një pyetësor ku tregon se si, ku pyet se si janë trajtuar gratë në për media, edhe a janë abuzuar, a janë trajtuar një lloj, a janë diskriminuar, dhe kjo ndodh shpesh. Në momentin që kjo ndodh, domethënë, lodhësh duke kërkuar gjithnjë të njëjtën drejtë, kështu që duhet të ndryshoj. Unë mendoj që gratë duhet të bëjnë më shumë përpjekje për të kërkuar të drejtat e tyre, dhe le të themi media duhet të sorvojë më shumë hapësirë grave për të bërë këtë balancën. Duhet të dyja palet të bëjnë më shumë në këtë aspekt. Ta përshëndesim kolegën gazetare Dafinën, e përmendë vetëm një shembull. A ke edhe ndonjë shembull tjetër suksesi të grave dhe vajzave në fushën e gazetarisë dhe medias këtu në Kosovë? Po, unë mendoj që ka shumë gra të mira gazetare, të cilat i admiroj, në debate politike. Fitoria është ajo, nëse nuk gaboj, e cila ka një emision në RTK për një debat që u theq, që është ndër të pak tatë letemi gra që u theq debat politik në Kosovë, dhe mund ta numërosh këtë. Dhe ka shumë gazetare, Saranda Rama është një prej gazetareve cilën e admiroj për punën që ka bërë në gazetari, dhe shumë gazetare tjera të reja, në të cilat besoj shumë që mund të bëjnë shumë për të ardhmen dhe për gazetari në Kosovë. Dhe po, unë mendoj që ka shumë tëra që tani nuk po më kujtohen dhe po më vjen turp, por mendoj që ka shumë gra gazetare të mira, të cilat mund t'i shërbejnë gazetarisë në vend, nëse u jepet hapësira e duhur. Juve për veten tuaj na thuani se kur keni vendosur të studioni për gazetari, e keni marrë ndonjë shembull nga këto gra, apo kush ju ka motivuar juve që të studioni për gazetari? Sa herë që më bëhet kjo pyetje, më kujtohet dita e parë kur kam ardhur në ligjërata në fakultet, dhe pyetja e parë që ta bëjnë është se ke ardhur. Në fakt edhe mendoj që është mirë të tua bësh një 18 vjeçari, 18 vjeçari pse ke ardhur, sepse po ta kuptosh tamam. Po, ta dish nëse ka ardhur që ka sjellur rruga këndej apo ka ardhur sepse ka parime të qarta për atë që do të bëj. Unë që nga fëmëria ime, le të themi nga prindërit e mi, kam qenë një oratore e lindur si pas tyre, por nuk mendoj që oratoria është ajo që të cil në këtë drejtim. Dëshira për të pasur kontakte me njerëz. Dhe me thënë, kam pasur një qasje pozitive me njerëz dhe që kur kam qenë e vogël. Kam filluar të odhejsh programe shkollore që në klasë të dytë, të tretë dhe kështu ka vazhduar tutje, por edhe dëshira për të shkruar. Këto dyja m'janë lidhur, m'janë bërë një simbioz, le të themi, dhe dëshira për të shkruar, për të komunikuar. Kam qenë një kureshtare shumë e madhe dhe ende jam, për të kuptuar informacione, për ditur. Mendoj që më ka sjellur në gazetari. Jam lidhur gjitha këto që nga fëmëria ime dhe më kanë treguar rrugën ku dua të shkoj. Kur erdha në fillim, nuk e dija që ishte aq komplekse. Po, e kam menduar shumë më të lehtë sesa kur erdha në gazetari. Kur erdha e kuptova që
nuk është ashtu siç e ke menduar. E kam menduar, nuk është vetëm ajo bota e ekranit, edhe pse unë ekranin e shoh si një teatr. E them gjithnjë kot në biseda me Smith. Përse? Sepse në ekran dhe në teatr duhet të përgatitesh për të bërë një shfaqje, edhe unë shpesh në televizion e shoh kët. E sjell bota e ekranit kët, një sjellje më ndryshe. Një përgatitje tjetër dhe e kam kuptuar këtë në këto dy vite studime, por e dua gazetarin, edhe pse ndonjëherë kam qenë e zhgënjur sepse nuk po arrija të merja një pozitë në media, mirë po thellë e dua dhe e gjej veten çdo ditë duke lexuar, duke parë lajme, më pëlqen të përsjell edhe me dhe mediat, gjitha mediat në Ballkan. Më pëlqen të lexoj analiza. U kërkoj shpesh profesorëve të mi të më ndërgojnë për të lexuar dhe e di që e dua këtë profesion dhe kur do diçka mendoj që nuk e çdor lehtë prej saj. E kam bërë dhe e kam zgjedhur këtë profesion sepse thellë brenda vetes e dija që jam për këtë gjë dhe e di që jam për këtë gjë dhe munduam vazhdimisht çdo ditë të punoj nga pak për të rritur, për të arritur një ditë aty ku dua. Ja të dashur miq, pse mua më pëlqen jashtëzakonisht shumë radio, sepse radio vërtet është një magji. Në radio, për shembull mua Elvira më ka rastisur që të futem totalisht e papërgatitur. Vetëm e kam ditur se çfarë do të flasim, edhe jemi futur në emision, edhe ka dalë një bisedë mjaft e fryqme për publikun, që gjithmoni gazetarët punojmë në interes të publikut. Kështu që besoj se dhe në televizion me një përkushtim pak më të madh, besoj se dhe më tanë del e njejta njësi si kur kjo në radio, por gjithsesi nuk janë gjëra të keqë, ndoshta se si ne i shojmë, sepse janë gjëra shumë komplikta, mu ashtu si që e the edhe në fillim të bisedës son. Por në një nivel më të gjërë, media mund të ndihmoj shumë në ndërgjegjësimin e shoqërisë, në çfarë do lloj fushe, qoftë kundër diskriminimit, apo edhe marginalizimit të grave dhe vajzave në jetën sociale. A po shihni diçka të tillë? Në fakt, a po shihni përparim, a po shihni ndërgjegjësim në këtë drejtim? Së pari, kur the për radion, më kujtua, unë që kur kam qenë vogël, e kam gjasuar radion me poezinë dhe librin. Të njëjtën ndjesi që ta jep libri, kur ti imagjinon për personazhet, imagjinon për ngjarjet, i krijon konstruktet e ndodhive në mendjen tënde, të njëjtën ndjesi ta jep radio, të jep lirinë që të shprehësh. Unë mendoj që radio është një dashuri dhe nuk e di, një persona që mendojnë kështu sikur ti, por mendoj që radio është magji në vete. Përsa i përket televizionit, po televizioni mund të bëhet më mirë. Përsa i përket asaj që thatë apo bëhet më shumë në këtë drejtim? Jo, a tham, apo ndërgjegjësohen, po, domethënë qytetarët. Po. Dhe si mund të ndihmojnë gazetarët në këtë drejtim? Gazetaria qytetare, le të themi, ja ka ulur pak atë nivelin e rritjes të raportimit gazetarisë, gjithkush mund të bëhet gazetar sot në anë të rrjeteve sociale. Edhe mendoj që kanë filluar ndërgjegjësohen qytetarët pasi janë pjesë e inteligjencës artificiale. Inteligjenca artificiale, bota e digitalizuar po na ofron shumë mundësi, po na ofron një mori informacionesh, dhe nëse njerëzit janë të interesuar, sigurisht që mund të shkojnë përtej asaj që e ofron media. Edhe kanë më shumë mundësi, kanë më shumë mundësi se kur sot gazetarët që të ndërgjegjësohen. Kështu që unë po mendoj që në botën e digitalizuar në të cilën jetojmë, po, kanë shumë mundësi dhe po mendoj që po ndërgjegjësohen edhe qytetarët kur po i marrin informacionet, sepse tani kanë më shumë njohuri. Tani kanë më shumë njohuri, edhe pse nuk e ndaloj mundësinë që të futet edukimi medial si lëna për shkolla, mendoj që është thelbësore për të rritur gjeneratat e reja që e dinë se çka është informacioni, se çka është informacioni plot, për të pasur këtë njohurinë këtyre, le të themi, definimeve primare që janë, që duhet i marrë së cili fëmijë që të rritet në mënyrë duhur. Me çfarë sfidash po ballafaqoheni, Elvira, ju si gazetare e re? Sfida. Mendoj që sfidat janë ndryshme për secilin individ, pavarësisht nëse është gazetar, është infermier, është doktor, secili i ri i cili dëshiron ta gjej veten,
përbalet me disa sfida. Nuk e di, mendoj që sfidat e mia janë që nuk përmundem të kyqem në një vend punës, ndoshta që dua, sepse funksionojnë më ndryshe gjërat. Kënë tentuar? Po, shumë herë, po, sigurisht, por shpesh herë ignorohesh në aplikimet që i bën email, nuk të kthejmë përgjigje, ose të ofrojmë praktikë pa pagesë në media. Gjë që nuk mendoj që është gjaja e dur, por gjithsesi unë jam ende motivuar dhe do të vazhdoj të jem motivuar, sepse mendoj që një ditë do të arrij aty ku dua me ato që kam synim të bëj për të ardhmen. Unë thash kur do të diçka nuk dorëzohesh lart, kështu që po vazhdoj ende që të kem besim që një ditë do të vlerësohemi për atë që e bëjmë unë dhe çdo kush tjetër. Deri më sot ju ka rënë që të shkruani lajm të raportoni. Po, ne kemi bërë praktik në departamentin e gazetarisë, kemi profesor shumë të mirë që punojnë vazhdimisht për neve. Ne kemi bërë tjedi në gazetari televizive dhe storje. Po, kun, që të përqëndesim po, shumë të gjithë. Po, s'po përmendje emra, sepse të gjithë profesorët tani janë shumë të mirë, në kanë ndihmuar shumë, në kanë dhënë mundësinë të bëjmë atë praktikën gazetariske brenda, le themi, ambienteve të departamentit, dhe i falenderoj shumë profesorët e mi që na kanë dhënë mundësinë, le themi, le qasimin në media. Kështu që po, ti e di që ne kemi bërë dy storje bashkë, kemi zhvilluar edicion të lajmeve bashkë me kolegët e vitit dytë në lëndën e gazetarisë televizive, semestrin e parë të vitit të dytë, dhe po, ka qenë shumë mirë, sepse ishte... E që është lajmi më interesant që e keni raportuar? Ju ka ngelë në mendje? Mendoj ai që e kemi bërë një bashkë, që kemi diskutuar për alfabetin Braille, edhe mungesën, le të themi, e qasjes. Unë ti e di që kam pasur si kronik që më ka interesuar mungesën e shkollëve për persona me aftësi kufizuara në Universitetin e Prishtinës, që kemi diskutuar këtë. Dhe mendoj që ka qenë kjo më interesant, ja. Të gjitha kanë qenë shumë të mira, që po mua më ngelet kjo në mendje, sepse është trajtuar diçka që jo shpesh që shohim që trajtohet, ose shumë shpesh flitet dhe nuk bëhet asgjë në këtë veprim, kështu që mendoj që ka qenë goxha interesante. Kur jemi tek alfabeti Braille, tani i njohtova më herët dëgjuesit, sepse minutat vetëm na fluturojnë neve këtu në emision, kur kemi çka flasim. Na flisni pak për projektin që keni bërë, që të pajisen edhe studentët e verbër me libra në alfabetin Braille. Dim që alfabeti Braille funksionon që nga shekulli i 19, ndërka që studentët e verbër këtu në Republikën e Kosovës edhe sot ballafaqohen me mungesë të literaturës në universitetin e... Në fakt në studimet e larta, të themi. Po, kur kisha një detyrë në një lëndë në fakultet, unë e shkruajta një projekt për aplikim për fond, dhe ishte mungesa literaturës në gjuhën shqipe në fakultetin e Universitetit të Prishtinës, por edhe sytem dytësore kisha këtë mungesën e alfabetit Braille, që ishte shumë. Unë kisha miq që kishin këtë problem në fakt, edhe mendoja se si do të mund zgjidhej, dhe më erdhi kjo si ide në mendje. Më pas, pash në media që ishte vendosur që librat të lexoheshin për këta student, për të ndihmuar sa do pak, kishin filluar këtë iniciativë. Më pëlqeu si ide dhe thash, po, do të kontribuoj dhe do të bashkangjiten si vullnetare, por kur ndalja të mendoj, nuk mendoj që kjo është barazi. A e di çka është barazi sipas mendimit tim? Është të ofrosh libra me alfabet Braille. Unë nuk e trajtoj dikë si të barabartë nëse po i ofroj atij përkthim. Zëri mund të jetë i pranueshëm për të lexuar, por ty mund të krijoj monotoni. Dhe gjatë leximit të kap gjumi. Kështu që, po, të mendojmë pastër, të mendojmë qartë, dhe për t'i trajtuar si të barabartë, për të mos i bërë të ndihen, le të themi, më ndryshe, duhet të krijojmë libra me alfabet Braille. Duhet të bëjmë më shumë në këtë drejtim. Dhe ka qenë dëshira ime dhe ende është dhe do munduam të bëj më shumë në këtë drejtim për t'ua krijuar mundësinë. Vetëm kështu mund të ndihen të barabartë. Nëse ti t'ua jep librat në alfabetin Braille, është ndoshta, le të themi, më pak e kushtueshme, më e madhe, më pak e kushtueshme se sa tu lexosh librat e këtyre drejtimeve dhe tu kap monotoni nga zëri i dikujt që i lexon. Imagjinoje të lexojë dikush një libër ndoshta për 7-8 orë, që është një libër i, le të themi, voluminoz. Gjithsesi nuk mund të përfitosh prej kësaj. Duhet të mendoj më qartë. Do të mundohem shumë të bëj për atë sa ka mundësi që ta zhvilloj këtë, sepse mendoj që do të ishte shumë mirë nëse bëjmë diçka në këtë drejtim. Shumë. Elvira, çfarë këshillash do t'ju japni gazetarëve të rinj, të cilët
janë duke menduar të ndërtojnë karrierën e suksesshme në fushën e gazetarisë. Çfarë duhet të kem parasysh? Nuk e di, mendoj që kjo pyetje duhet i bëj një gazetari ose gazetari e cila ka më shumë përvojë në media edhe që ndoshta ka arritur një sukses në media. Unë jam ende nuk kuptoj, por me atë që po hasni në sfida ende pa filluar karrierën. Po, sigurisht. Çka do të kishë? Ajo çka dua të them është që mos hiqni dorë. Ndonjëherë mund të jetë shumë e vështirë sepse shoh që nuk po merr vendin që ti meriton ndoshta dhe ti që po punon për ta marrë, por nëse ju sot do ta marrësh nesër dhe puno fort. Mos hiq dhe mos u demotivo nga le të themi nga sfidat që dalin për të para. Unë mendoj që këto mund të bëjë një person më të mirë për të ardhmen, më le të themi më të avancuar, shfrytëzoje këtë kohë për të mësuar gjëra të reja, shfrytëzoje këtë kohë për të bërë aktivitete të ndryshme dhe mbeso që nëse është një student tjetër gazetarisë që po përballet me sfida që nuk po merr le të themi një vend në media ose nuk po merr atë që e meriton, nuk është fundi. Mund të provosh të bësh gjëra të reja, për shembull unë nuk kam pasur ende mundësinë të qasem në media, por kam filluar të bashkëpunoj me organizata jo qeveritare për ndërtimin e paqes dhe demokracisë në Ballkan dhe kryesisht në Kosovë. Ja, kam qenë moderuese asamblesë pesërinore të kombeve të bashkuara në Kosovë këtë vit, që ka qenë një eksperiencë shumë e mirë për mua. Kemi qenë 150 të rinë e treja nga të gjithë Ballkani, ku kemi pasur mundësinë të njoftohemi me njëri tjetrin, të shpalosim idetë për të ardhmen dhe të flasim për situatat me të cilat përballemi çdo ditë. Kështu që mendoj nëse nuk funksionon le themi çdo herë mund të gjesh një rrugë tjetër nga cila le themi mund të përfitosh edhe mund të arrish aty ku ti dëshiron. Ajo çka dua të them dhe që ka shumë rëndësi, asnjëherë mos u ndal së punuari. Qoftë ajo nëse nuk po bën punën që do, krijo diçka tjetër, mund të bësh diçka tjetër derisa të arrish ajo që ti dëshiron me të vërtetë, por mos humb asnjëherë shpresën, mos u demotivo. Fillo bëj diçka, thjesht puno. Thjesht bëj diçka që të pëlqen dhe mendoj që do t'ja dalësh në fund, por më e rëndësishmja për secilin gazetar është mos të heqësh dorë asnjëherë. Beso shumë të vetja, puno shumë dhe ai mund të shpërblet një ditë. Edhe dashur miq, ju rastisht ju thash se në studio kemi një gazetare tonë të ardhshme gjithsesi, por edhe një vajzë që premton shumë e që gjithsesi do t'i kontribuoj fushës së gazetarisë në të ardhmen. Dhe që po më pëlqen shumë është se anon më tepër ka gazetaria sociale, dhe më thanë gjithmonë dëshëron të punoj në të mirë të publikut. Elvira, faleminderit shumë për kohën, për kontributin. Beso që na kanë mbetur shumë gjëra pa u thënë, por kur kemi mjaftueshëm material, gjithsesi minutat na mungojnë. Ka raste kur minutat na teprojnë, nuk kemi çfarë flasim, por në këtë rast është e kundërta. Unë shpresoj shumë që do të takohemi sërish në ndonjë emision tjetër, edhe gjithsesi të flasim për ndonjë temë tjetër, sepse tham që të merresh edhe me çështje tjera përveç gazetarisë. Lume, ishte një kënaqësi shumë e madhe të bashkë bisedoj sot me ty. Isha shumë e lumtur që patëm mundësi të ndajmë këto minuta bashkë. Presoj edhe gjithë dëgjuesit që janë dartë kënaqur me diskutimin ton. Sigurisht tani do të takohemi edhe në të ardhmen. Të faleminderit shumë për ftesën. Miropafshim vetëm për të mira. Miqtë mi të radios, unë do të përfundoj këtë emision me atë se fjalet janë të bukura, por veprat janë edhe më të mira. Dhe më thanë, të shëndrojmë fjalet në vepra edhe unë besoj se suksesi nuk do të mungoj kur. Ju falemderoj edhe juve jashtëzakonisht që ndatë kohën të shoqëroheni me valet e Radio Kosovës dhe me emisionin për një botë më të mirë. Ju lë takim sërish në emisionin e radhës, ndërka që ju mos ndroni frekuencë, vazhdoni të shoqëroheni edhe më tutje me programin e Radio Kosovës në vazhdim.